Titujt kryesor të gazetave e hën 16 qershor 2014. Gazeta Panorama, kriza energjetike, dokumenti, sa do të rritet çmimi i dritave, zbulojnë tabelat e Bankës Botërore për çmimin e energjisë nga viti 2015. Në të gjitha parashikimet, tarifa do të ketë rritje. Relacioni i qeverisë, si do të mshpërblehen 23.591 ishte përndjekur për femrat 2.7 milion dollar. Basha kufizimi i mandateve për të qarkulluar elitat në PD, lista e kandidatëve për kreun e PD-s në 27 deg në garë 7-ish deputet. Ati i shenjtë do të shkojë në Shqipëri, ndoka i dogji lajmin e vizitës, Rama tregon letrën për papën. Vrasja e Tigjes në hetim masakra e Elbasanit, studentja e vetvrarë zbulojnë 12 provimet ku ishte ngelse. Për një politik normale në një kuvend normal, opinion ku janë 13 miliard euro, rrezik real nga Irak-Siria, e krem bardha me Janullatos kisha është e varur nga grekët dhe slavët. Gazeta Shekulli, vjedhje votash në PD, revolt në degën e Lushnjës për manipulimin e zgjedhjeve për kreun e ri të PD-s, Basha 400 tavolina dhe 25 tenda te pedonalia. Bashkia e Tiranës u shet rrugët dhe trotuarin qytetarëve, bizneseve të qofteve dhe të birrave. Rruga pushtohet nga tavolinat. Tregtarët rrëfejnë miliona që kanë paguar për një muaj, biznesi me botrorin. Këshilltari i PD-s akuzon për paracaktim të fituesit ish deputetit Muslim Murizi. Ergysa Gasi vendosëm 155 gjoba për ndotjen akustike. Vritet ish kandidati i PDK-s Elvis Pista, letra e fundit që la. Veto e Çekis fyerje për vetë Çekët. Ministri Velia i apel emigrantëve investoni në Shqipëri. Fatmir Toçi me Himarën vranisht i Lukova por dhe komuna e Kurveleshit. Pandi Madhi po harrohet puna e babait tim Guri Madhi. Vizita Papa Francesku në Shqipëri në 21 shtator. Botrori 2014 Admir Mehmeti shënon golin e parë shqiptar, fiton Zvicra. Gazeta Shqiptare, përgjimet e drogës, dhuratën e dasmës e kthyem s'na pëlqeu. Kurieri Real Dysolli kalon të postbloqet sepse rinte i veshur si policë. Hetuesit zbardhin detajet e operacionit Dasma, ku sekuestruan 229 kg 683 g lëndë narkotike, kur droga nuk ishte cilësie mirë këtë e sërish në Kosovë. Intervista misi par shqiptar në një profil të ndryshëm nga e zakonçmi Aval Bona Selim Lari, ato që nuk dini për jetën time, rikthehem në shtator. Në pranga tre vetë vodhën këmbanën 400 vjeçare në Elbasan, Papa do vinë në Tiran, Rama auguri mirë para statusit. Piramidat 60.000 vetë s'kan të requr e ndë parat. Premtoj anullim, invalidet Rama që në kuvënd ligjin e kserës. Sajmir Pirgu gjithë shka që bëj për Violetën, pushime do i bëj në Shqipëri. Vrasja e Tigjes në Durrës, hakmarja për 6 vetë që vrau në 97-ën. Pa revolucion Kopernikan, në arsim s'ka të ardhme. A fiton gjë bëje me lutjet në Rusis? Gazeta Dita, ekskluzive, kapriçot luksoze të pajtimit, detajet e dosjes me abuzime të drejtorit që monitoron dhe fondet e bashkimit Europian, qëfar përfaqëson pajtim Shehu dhe qëfar ka zbuluar së fundmi një audit për të, cila ishte detyra e ti dhe pse e caktoj Berisha në postin e audituesit të fondave të BE-s, pse a ishte i fiksuar pas revistave të modus dhe çokolatave, qëfar porosiste me parat e shtetit kjo auditues dhe detajet e një liste dhe gjatë abuzimesh me dietat e udhëtimeve jashtë vendit dhe kapriço pikante. Bedri Islami pse Basha e Berisha zgjodhën për mik shtëpi e një serb. Mojkom Zeqo, antifashizmi aset madhori së majtës e djathta e vuan këtë. Më mirë të flasim për jetën dhe jo për gjinit. Papa i Vatikanit s'mund të trajtohet si hajmali. Gazeta Tema, zyrtare, Papa Francesku viziton Shqipërinë në shtator. Ekzekutimi biznesmenit në Durrës nga vrasës me pagesë. Editorial nga Mero Baza, një president kujdestar për marrëzitë e Berishës. Antena brenda familjes ku nati fillon të zgjedh kryetarët e parë. The Sunday Times, Britania do të mbështesë Shqipërinë. Pajtim Bello, liberalizimi i tregut të energjisë nuk është shpëtimtari. Ministria e Financave çon në prokurori dosjen për abuzimet me projektet e BE-s. Botrori dhe histeria kolektive e televizioneve shqiptare. Vështirësia më e madhe është jetosh. Enver Hoxha tifoz i Brazilit në kampionatin e vitit 70. Gazeta Shqip, statusi Cameron teston Britaninë, Papa Francesc shpall vizitën në Shqipëri, Rama ky është mesazh për Bashkimin Evropian. Londra dhe Holanda japin shenja pozitive për statusin, mediat angleze bombardojnë lexuesit me lajme negative mbi Shqipërinë, akuzojnë kryeministrin për tradhti. Një himn për mediokritetin kolektiv, Luli nuk po e ngre dot. Shtesat e pallateve, gjob për legalizim. Ekzekutohet kandidati për deputet, Lulzim Basha akuzohet për manipulim, Lazarati frikson policinë me të shtënë në ajër, rojtari i fondeve të BE-s në prokurori, pajtim Shehu kapet me fatura false, shoferi kokainës i frymzuar nga Transporter 3, Mehmeti shqiptari i parë që shënon në botror. Gazeta Mapo, kush e spionoi aksionin e policisë, telefonata që shpëtoi bosin e drogës erdhën të zinjt. Zbardhet për Gjimi Gzimçelës në momentin që kishte nisur operacionin në Fushkuqe. Bosi trafiku të kokainës ndodhej në një lokal rreth 500 metra larg vilës kur e njoftuan se Renea i kishte rrethuar shtëpinë, nga tresa me antenën e telefonit dhe largimin nga Fushkuqja me ndihmën e një miku.
verifikimet në Teams, Gzim Çela nuk ka dalë në rrugë zyrtare nga Shqipëria. Papa Francesku i thot po nga Shën Pietri vizitës në Tiranë. Shqipëria më afër statusit, sinjale pozitive nga Britania e Madhe dhe Holanda. Pse e braktisitësia planin për përmbysjen e Enver Hoxhës më 1929, dokumentat e reja nga arkivat amerikane. Kushtet për statusin Gjela Rama po sillet si Enver Hoxha me perëndimin, mundësit për biznes dhe lejet e ndërtimit, a ka konkurencë mes gazetave në print, fuga dhe tokata e Papa Vramit, kur banalia sakrifikohet për të bukurën. Edi Paloka, ish ministrat e PD-s, duhet reagojnë ndaj akuzave në kuvend. Basha zgjedhjet në PD-i shërben qarkullimit elitave, hetim konflikteve me ortakun dhe sahabëve të vjetra për vrasjen e biznesmenit. Afër dhe larg lufta në Irak për të cilë njëri i SBA-s, kriza e paralajmëruar. Integrimi, prestigjozja dhe Sunday Times, burime zyrtare të qeverisë angleze mbështesin Shqipërinë për statusin. Vizita e parë në Europë, Papa Francesku vjen në Shqipëri më 21 shtator, me këtë udhtim dëshmoi dashurinë time ndaj një vendi që ka vuajtur në të kaluarën. Gazeta e Sportit, tango në Maracana, Messi në gjumë për 45 minuta, pastaj zgjohet dhe nuk e ndal askush, Bosnjës nuk i mjafton zemra. Super sfida e sotme, CR7 kundër Gjermanisë, tjetër përballje e madhe. Italia një manual. Kuksi gjen sulmuesin, Pejt firmos për një vit. Jo sa jemi ekip i ri, kemi kohë mjaftueshëm për të forcuar. Krasniqi, Argentina është modeli i ekipit Partizanit. Shea i bindur, skuadra e flamurtarit bën histori. Belaj, luftëtari e ka vetë në dorë ritimin e elit. Super Benzema, Franca fiton lehtësisht. Gol shqiptar në botror, Zvicra fiton në fund. Hulk Trëmskolarin humb ndeshjen e dytë ndaj Meksikës. Trajneri Mourinho shuplak Hodgsonit, Runi duhet jetë pyk. Mercato Icardi drejt lamtumirës Inter do Lukakun. Italia në versionin tiki-taka, rekordi i ri për pasimet.